Numri në rritje i të infektuarve me virusin korona gjatë kësa jave në gjalli shqetësim, ka drojnë nga rreziku i përhapjes në përmasa më të mëdha të këti virusi, madje për te gjdo parashikimit të mëhershëm. Gjatë ditës, virusi korona mori edhe një jetë në Kosovë, ndërsa edhe dy pacientët tjerë janë në gjendje kritike. Viktima më e re me virusin korona ishte 80 vjeçar, vdiq sot në repartin e mjekimit intensiv në klinikën infektive të qendrës klinike universitare. Ai përveç infektimit me koronavirus kishte edhe sëmundje të tjera. Viktima ishte nga komuna e Prishtinës. Në këtë komun e cila prin me numrin e infektimeve me koronavirus, deri më tani janë 260 raste aktive. Une shfrytëzoj rastin që të shprej ngushëllim familjes që sot e humbën një antar të familjes në klinikën infektive një qytetari Prishtinës. Gjendja në përgjithësi është stabile përveç disa rasteve që kemi pak një ndryshim ditëve të fundit dhe rasteve të fundit që disa prej në numër pak më të madhë të qytetarëve që testohen me COVID-19 pozitiv, deklarojnë edhe simptoma të virusit si efe, temperaturë dhe kokdhimbje, për dallim prej rasteve të mëhershme, të pra një javë që shumicën e rasteve i kishin pa simptoma fare. Në klinikën infektive po mjekohen 72 pacient me COVID-19, dy prej tyre janë në gjendje kritike në mjekim intensiv. Ditët e fundit ka pasur rritje të vazhdueshme të infektimeve me virusin korona. Kjo rritje, si pas drejtorit të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik Naser Ramadani, është pasojë shpërfillje së rekomandimeve. Raste mbrëmshme praktikisht paraqesin çështjen e një reflektimi të masave lehtësuese dhe disa pjesëve të qytetarëve ose institucioneve të cilat nuk i kanë përputhur rekomandimet e Institutit Kombëtar dhe Ministrisë së Shëndetësisë dhe automatikisht në situatën epidemiologjike reflektohet. Në komunën e Prishtinës sot presin edhe rezultatet e mostrave të dyshimta për koronavirus të dy ditëve të mëparshme. Në 10 ditën e fundit numrin më të vogël të mostrave që mirën në qendrën kryesore të mjekësisë familjare janë afërsisht rreth 40 mostra. Për dallim prej ditëve tjetër që asnjë ditë për 10 ditë kemi mbetur në 100 mosta, ne edhe sot presim rezultatet e datës 18 dhe 19 dhe një pjesë të vogël të datës 17. Dje kishim kombinim të datave 16, 17 dhe 18, kështu që edhe sot e presim disa prej rezultateve të dy ditëve të kaluara kryesisht. Edhe në Ministrinë e Shëndetësisë, edhe në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, thanë se nuk do të ketë vonesa të testimeve. Nuk ka raste të vonuara, raportimet cilat kanë ndodhur janë duke u përcjellur nga Instituti Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe asnjë rast, sidomos ato që janë dhe prekin profesionistët shëndetësor, nuk do të ketë vënime. Çështjen e testimeve që e përmendni ju, nuk ka raste që janë vonuar më shumë se 2 ditë dhe kjo është shumë normale, pra prej 1 deri në 2 ditë dhe pritshmëria e diagnozës mund të shkojë deri 14 ditë. Deri më tani, si pas Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, ishin 1998 të infektuar me koronavirus, 980 të shëruar dhe 35 raste të vdekjeve. Në këtë kohë, rritje të numrit të infektuarve me virusin korona ka nevoj për shpjegim dhe zbërthim të situatës së re nga specialist të fushës. Profesori universitar dhe mikrobiologu Lul Raka vlerëson se rritje enorme të infektuarve është shqetësuese. Sugjeron që të zbatojnë këshillat në të kundërtën ka rrezik që situata të dalë nga kontrolli. Doktor Lul Rakën e intervistoi gazetarja Valmire Hoti. Doktor Raka, gjatë kësa jave, ditë për ditë kishte një numër të madhë të infektuarve me virusin korona. Çka po ndodhë në të vërtet? Kjo rritje shqetësuese ditëve të fundit është rezultati disa faktorëve. Në ratë parë është mos zbatim i këshillave dhe udhëzimeve të Ministrisë Shëndetësisë, Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe profesionistëve shëndetësorë. Aty në tri parimeve të jeshtë atë cilat i kemi përmend që 3.000 dhe të cilat nuk kërkojnë kushe dhe farë investimi, as obligimi, distanca, maska, se do mos ati ku s'ka mundësi ma maj distanca, edhe zbatim higjenës durve. Êshtë vërejt që pas fazës së tretë lecimit masave, se do mos, dhe më thonë, prej një qërshorit, një pjesë e madhe qëtëtarve të Kosovës
e kanë kuptu këtë si përfundim të Covidit edhe kanë neglizhu rrezikun duke sjell rritjen enorme të rasteve të reja. Edhe kjo është shqetësuese për disa faktorë në radhë të parë, sepse me këtë trend shumë shpejt mund të migarkohen kapacitetet edhe klinikën infektive, edhe tashmë edhe kapacitetet laboratorike, sepse kërkesa për testim është enorme. Edhe gjithsesi kjo do të ndikoj në rishikimin e qasjes, edhe në aspektin e testimeve, edhe në aspektin e trajtimit shëndetësor në klinikën infektive. Ka pasur pikpamje se mund të kthehen masat kufizuese, por që se vazhdon përhapja e virusit në këto përmasa, si duhet vepruar sipas jush? Elementi më i rëndësishëm këtu është kapaciteti shëndetësor i përballimit të numrit rasteve. Nëse rastet janë të menaxhueshme, atëherë nuk ka nevojë për rikthim të masave drastike, mirë po, nëse momentalisht ne jemi në dritën e portokallit, ne jemi në portokalli. Nëse vazhdon ky trend, edhe domethënë javën e ardhshme ose dy javët e ardhshme, atëherë gjithsesi që nuk ka alternativë tjetër edhe opcion real mund të më qenë ndërmarrje masave, disa masave restriktive me të cilat do të kontrollohej kjo rritje e madhe. Mirë po duhet pas parasysh që secili veprim edhe aktivitet duhet jetë konform me kapacitetin edhe me inkubacionin, kohën e inkubacionit të virusit, sepse masat që ndërmerrni sot, rezultatet ishin mas 10 deri 14 ditëve. Për shkak natyrës së tillë edhe për shkak periudhës së tillë të inkubacionit të virusit. Dhe krejt në fund, publiku i gjerë tashmë e di bagazhin tuaj profesional, përvojën tuaj të gjatë me epidemi, madje edhe në Afrikë. A ka diçka që nuk shkon në këtë betejë me virusin korona në Kosovë, që nuk po funksionon siç duhet e që sipas jush duhet ndryshuar? Me fjalë të tjera, çka sugjeroni? Po në kohë të pandemive, të gjitha shtyllat, ato janë 8 shtylla të shëndetit publik, të përgjithshme të shëndetit publik, ka mangësi edhe e pengesa në secilin shtyll. Edhe ata jo vetëm në Kosovë, po ka edhe shtetet shumë më të zhvilluara, shumë me kapacitete shëndetësore larg më të forta se të Kosovës, duke filluar prej përgjigjes, duke filluar prej koordinimit, do të thotë koordinimi nacional edhe ndërinstitucional, i cili mund të më qenë më i mirë, mund të më përmirësuar, çdo vend ka hapësirë për përmirësim. Mandej ki komunikimin e rrezikut përreth për popullatën dhe përfshirjen e popullatës. Tash ka çështje të ndryshme në popullat, ka mendime të ndryshme, ide të ndryshme, shënjë që çdo ditë ka tulifar analisti, tulifar eksperti i fushës që s'ka lidhje me mjeksi, edhe ende konsiderojnë që kjo punë është ende rrenë, sikur atë aeroplanin që e kanë patë të fluturuar dhe kanë thonë hajde rrenë, hajde, mandej ka probleme logistike, ka problemet logistikës të furnizimit në të gjitha nivellet, të menaxhimit rasteve, në fushën e parandalimit dhe të kontrollit, në fushën e pikave të hyrjes, dhe me thonë, kufit ka hyrje ilegale, gjitha këto pika të shëndetit publik, në gjitha ka mangësi, në gjitha ka mangësi, edhe këto mangësi duhet të adresohen nga se cili, edhe se cili ta krymë pjesën e vetë të punës, edhe të përgjegjësisë dhe të obligimit. Qytetarin e njërë na, duke i respektu masat, përgjegjësit politikë në onën tjetër, duke bashkëpunu, duke i koordinu rallë, sepse mos koordinimi tyre kushton, edhe punëtorë shëndetësorë në elementin tjetër, bashkë me gjitha komponente të tjera të sistemit, sepse nuk ka vetëm shëndetësia, po këtu është siguria, këtu është arsimi, këtu është ekonomia, janë shumë faktorë të ndërlidhur dhe secili duhet ta kryejë pjesën e vet të përgjegjësisë. Është një farë zinxhiri në cilin kudo që kputet ndonjë hallk, bjen sistemi. Prandaj është më rëndësi që të gjithë së bashku ta kuptojmë seriozitetin edhe të punojmë në mënyrë që këto numra ti mbajmë nën kontroll dhe ti mbajmë të menaxhueshëm. Doktor Aka, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit edhe juve. Virusi i korona s'ka se ti si mos tjetë shqetësim në shkallë të gjerë, por krahas ngarkesës për shëndetin, qytetarët me vëmendje të shtuar po ndjekin zhvillimet për rifilimin e dialogut Kosovë-Serbi. Kanë mbetur edhe një javë deri në takimin midis liderëve të këtyre dy shteteve në Washington. Kryeministri Abdullah Hoti deklaroi se në qendër të këtij takimi do të jetë bashkëpunimi ekonomik midis Kosovës dhe Serbisë. Do transmetojmë deklaratën e dhënë gjatë vizitës së sotme në komunën e Pejës.
Si që është bërë tani më ditur nga zyrtarët e administratës amerikane, do jetë në bashkëpunimin ekonomik në mes të dy vendeve, tani bashkë me ministrin e infrastrukturës dhe kabinetin qeveritar, ne jemi duke i zhvillu ide tona, projekte madhore infrastrukturore që e ndryshojnë komplet pejzazhin ekonomik në Kosovë dhe në këtë region. Jenë disa projekte që unë besoj që për një periudhë afatmesëm do ta kthejnë Kosovën në qendër të aktivitetit ekonomik në nivel të regjionit. Washingtoni zyrtar pritet të jap shtys dialogut Kosovë-Serbi, por duket se palët i presin bisedime të gjata. Shumë çështje janë të hapura. Kërkesë e kahershme është që në tryezën e diskutimit të shtrohet edhe çështja e të zhdukurve gjatë luftës në Kosovë. Lutfije Ademi Vokshi, tashë 21 vjet pret që të ndriçohet fati i vëllait të saj. Kërkon që Serbia të ja përgjigje për personat e zhdukur gjatë luftës. Kosova ka bësën sa ka mujt, aqë sa ka pas fuqie dhe ka pas mundësi, dhe më thonë mundësi të afrume, dheri sa mbaret prej Serbis, atëre dheri sa Serbia nuk jep kurfar informata për të zhdukurit e Kosovës, Kosova nuk pëmunet me shku ma tutje. Ndështë të dialogu do të fillon mirë, po nuk është pajtimi i familjarve, dheri sa ata nuk jepin informata, për të zhdukon, ose duhet të flitet bisedimi i parë që dhe të bëhet me Serbis, do të kishim pas dëshirë të jetë çështja të zhdukurve. Edhe kryetari i këshillit koordinues të familjarëve të personave të zhdukur, Ahmet Grajqevci, mendon se çështja e të zhdukurve duhet të ketë prioritet në bisedimet me Serbin. E kushti i parë në dialog për Serbin dhe për bashkësinë ndërkombëtare, është çështja të zhdukurve. Dhe me një trusnit modhë të bashkisht dhe komtore, Serbia mërë 24 orëve të gjithë trupat e shqiptorëve që i ka morë të gjallë dhe i ka qunë Serbi, do t'i gjenë. Sepse aja është përgjels. Ne që ka kënë Kosovë, qenë nga viti 2009 e deri sot të gjithë i gjetëm. I gjetëm ata që ka ishin tu, por ata që ka i murë të gjallë dhe i dërzoj, i qojnë në Serbi dhe sot s'janë. Në thot, aja është përgjes, juna. Ndërsa Haki Kasumin nga Shoqata për Hulumtime dhe Fatet e Personave të Pagjetur, thot se Beogradi është adresa e të gjitha të dhënave për të zhdukurit gjatë luftës. Nga këndvështrimi i jun, si aktivist dhe familjar, nuk është bosa duhet, jemi shumë të bindur, se ka mundur të vëtë shumë më tepër, dhe në një farë mënyrë të mbyllet kjo plagë e cila ka mbetur e hapur dhe kullon gjakja dhe sot e kësaj dite pas 21 vitesh. Fajtor kryesor është Serbia, e cila ka bën agresion jo vetëm në Kosovë, por në të gjitha republikat e ishë Jugoslavisë dhe tash ajo paracitet si viktim, ndërsa është fajtor i të gjitha krimeve që janë bo dhe adresa e vetme dhe kryesore e gjitha dhonave është Belgradi, është Serbia, është qeveria aktuale e cila për fatë kesh përbët në shumic prej bashkëpëntorve të ishë kriminelit të Balkanit për endimor a Miloševićit. Edhe kërkesa e Komisionit Qeveritar është që çështja personave të zhdukur të jetë prioritare për institucionet e Kosovës. Në por me fajn për këndgecje, vazhdo në betet Beogradit zyrtar, përshkak se gjithmonë për familjarëve për një edhe nga një institucion është tanë që zgjidhja kësaj problematike, jo vetëm në rastin e personave të zhdukur të luftës së Kosovës, po në rastin e personave të zhdukur në luftën e Bosnjës, në luftën e Kroacisë, zgjidhja mbetet të them në arkivat ose në institucionet e Beogradit zyrtar. Përvojët të tarë dhe të në shkanë të rëpu që me pak presion, pak ma shumë presion, të tajmë këtu ndaj institucionet e Serbisë, ne mund të kemi ma shumë rezultate. Edhe 21 vjetë pas luftës në Kosovë janë 1.621 personat të zhdukur, fati i të cilve mbetet të ndriqohet.
Nuk është vetëm çështja të zhdukurve gjatë luftës që kërkon zgjidhje në dialogun Kosovë-Serbi. Edhe shqiptarët e Luginës së Preshevës kanë kërkuar shpesh që statusi i tyre të përfshihet në këto bisedime. Por shqiptarët e Luginës së Preshevës bën një hap përpara. Me listë të përbashkët marrin pjesë në zgjedhjet parlamentare në Serbi që mbahen nesër. Debat ngjallje dhe organizimi i këtyre zgjedhjeve në territorin e Kosovës. Pas më shumë se një dekade, partitë shqiptare të Luginës së Preshevës janë bërë bashkë dhe paraqiten me një listë përbashkët në zgjedhjet në Serbi, për të quar përpara kërkesat e tyre. Alternativa Demokratike Shqiptare Lugina e Bashkuar përbëhet nga 5 parti politike: Partia për Veprim Demokratik, Alternativa për Ndryshime, Lëvizja për Progresin Demokratik, Lëvizja për Reforma e Partisë Demokratike Shqiptare dhe Partia Demokratike. Udhëheqësi i listës së përbashkët, Shaib Kamberi, thotë se mbështetja e autoriteteve nga Shqipëria dhe Kosova ka bërë që të rriten synimet e shqiptarve për përfaqësim më të gjerë. Një forcim i prezencës së shqiptarëve në parlamentin gjendror, një tregim i fuqisë tonë reale politike, votës, dhe një dëshmi e qartë se shqiptarët janë shumë më tepër se sa që pretendojnë autoritetet e Beogradit, duke mohuar në vazhdimësi të drejtat e tona kolektive, edhe për shkak të sipas tyre numrit të vogël shqiptarëve që jetojnë në këtë rajon. Shpresojmë që nisja e dialogut do ta ketë impaktin në këtë drejtim që përfundimisht me këtë listë të bashkuar të na trajtojnë si partner për zgjidhjen e problemeve tona, dhe shpresojmë që Kosova në radhë parë me mish ndërkombëtar do të insistojë në ndërtimin e mekanizmave të atyre që garantojnë zbatimin e të drejtave shqiptare në Luginë Preshevës, e që është një rrugë e vetme sa i përket neve dhe e fundit ndoshta të ndërtimit të një të ardhme prosperuese për ne. Përfaqësuesit politik të Luginës së Preshevës kanë deklaruar se synojnë të fitojnë triulse në parlamentin e Serbisë. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ka ftuar shqiptarët në Luginë të Preshevës që të dalin në zgjedhjet e 21 qershorit dhe të votojnë për listën e përbashkët të shqiptarve. Si pas presidentit Thaçi, shqiptarët vetëm të bashkuar mund të mbrojnë të drejtat e tyre. Edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama u bëri thirrje për një pjesëmarrje sa më masive të shqiptarëve në votime, duke u shprehur se bashkimi i votës për Luginën e Bashkuar fuqizon zërin e shqiptarëve. Rama tha se bashkimi i votës i jep forcë përfaqësuese një bashkësie që meriton shumë më shumë. Forca vëllëzër, bashkimi bën fuqinë, u shpreh kryeministri i Shqipërisë Rama. Ndërsa qytetarët serb që jetojnë në Kosovë do të mund të votojnë në zgjedhjet e 21 qershorit, misioni i OSBE-s në Kosovë konfirmoi që nesër do të bëj grumbullimin e votave për zgjedhjet parlamentare të Serbisë. Kjo nxiti debat në Kosovë, reagoi Lëvizja Vetëvendosje. Zyrtarja kësaj partie, Albulena Haxhiu, tha se lejimi i organizimit të zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë është dorëzim dhe gjunjëzim i radhës karshi Serbisë. Kryeministri Abdullah Hoti tha se të njëjtat aranzhime që kanë ekzistuar më herët për zgjedhjet në veri po vazhdojnë edhe në qeverisjen e tij. Nga viti 2011-2012 ka një aranzhim në mes të institucioneve të Kosovës edhe partnerëve të ndërkombëtar për organizimin dhe menaxhimin e këtyre mbledhjes së votave në Kosovë. Unë kam leju mbajtjen të njëjtat aranzhime që kanë ekzistuar më herët për këtë lloj zgjedhje edhe tash përmes OSBE-s. Njohësi i fushës së sigurisë Nureddin Ibishi konsideron se mbajtja e zgjedhjeve serbe në veri të Kosovës pritet të krijojë tensione brenda partive politike serbe, por jo të cenojë sigurinë kombëtare në vend. Tensionet janë përgjithsisht serbi, ka pas protestat shumë të partive opozitore që kanë parlamentuar edhe që ato do të jashpërsojnë në shkallë të gjerë, edhe mund të reflekton më edhe në Kosovë, pra në kohën e zgjedhjeve. Pra të arsye është një çështje vlerësimit të ndërmjetëve të policisë, po edhe agjencionit Kosovat inteligjencës që të bëjë një vlerësim real të situatës edhe të parashë forcat e duhura me qëllim që këto zgjedhje të kalojnë pa tensione.
Ndërsa përfaqësuesit politik të Luginës e Preshevës e kanë vlerësuar situatën në Luginë të rëndë dhe si pas tyre nuk është shënuar përparim që nga përfundimi konfliktit të para 19 vjetëve, ndërmjet forcave qeveritare të Serbisë dhe ushtrisë qlirimtare të Preshevës, Medveqës dhe Bujanovcit që luftonin për më shumë të drejta të shqiptarve në këtë rajon. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa kërkoi që të shkarkohet Vjosa Osmani nga posti nënkryetarës dhe antarës së kryesisë së LDK-s. Mustafa ka kërkuar që antarët e Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s të votojnë në mënyrë elektronike deri sonte në orën 19:00. Kryetari i LDK-s në një letër drejtuar Këshillit të Përgjithshëm të partisë ka rikujtuar se në seancën e kuvendit në të cilin u votua mosbesimi ndaj qeverisë Kurti, Osmani në kundërshtim me qëndrimin e kryesisë së LDK-s bëri apel të mos votohet mocioni. Sipas tij ajo vazhdoi publikisht me kundërshtimin e koalicionit aktual i cili përbën qeverin Hoti. Mustafa thot se Osmani iku nga përgjegjësia për ta drejtuar seancën e kuvendit për zgjedhjen e qeverisë drejtuar nga LDK-ja. Kërkesa që të shkarkohet Vjosa Osmani nga posti nënkryetarës dhe antarës së kryesisë së LDK-s gjatë ditës u kundërshtua publikisht nga zyrtarët e LDK-s, Fatmir Rexhepi, Haxhi Avdyli, Xhafer Tahiri dhe Lumir Abdixhiku. Një 10 persona humbën jetën në 24 orët e fundit në Maqedoni të Veriut nga pasojat e koronavirusit, njoftoi Ministria e Shëndetësisë së këtij vendi. 8 të vdekur janë në Shkup dhe nga një në Kumanov, Tetov dhe Shtip. Më i riu prej të vdekurve ishte 53 vjeçar, kurse më i vjetri 78 vjeçar. Në Maqedoni të Veriut janë konfirmuar edhe 185 raste të reja me COVID-19. Sjellim dhe një njoftim. Flora Dujaka ka humbur gjatë ditës së djeshme rreth orës 14:00 në lagjen Bregu i Diellit në Prishtinë. Luten të gjitha ata persona që mund të kenë parë këtë grua të thrasin në numrin e telefonit 045-284-727. Janë zhvilluar dy ndeshjet e radhës të Xhiros së 25 të IPKO Superligës së Kosovës në futboll, të cilet kanë dhënë këto rezultate. Drenica Flamurtari 1-2 dhe Gjilani Vushtria 3-0. Takimi Prishtina Dugaqini ka filluar në orën 19:00, ndërsa dje Drita Ferizaj 2-0, ndërsa nesër prej orës 17:00 takohen Ballkani Trepça 89 dhe Feronikeli Llapi. Edicionin e lajmeve po e përfundojmë me performancën e një artiste të re nga Istogu, e cila sot bashkë me të vllajin kishin një prezantim të këndshëm në emisionin e pasdites Bonbon. Është fjala për Leonora Ademaj, e cila na mrekulloi të gjithëve me këngën e Bareshës. Shikues të nderuar, ndoqët emisionin ton informativ 21 Live News, informacionet më treja në portalin ton rtv21.tv. Ju falendrojmë për vëmendjen tuaj, mirëmbetshi.